Edi Rama është sot njeriu më i rrezikshëm për stabilitetin e vendit, për funksionimin e shtetit ligjor dhe sigurinë e qytetarëve. Ai po provon çdo ditë se për pushtetin e tij personal të blerë në bashkëpunim me krimin organizuar, është gati të sakrifikojë gjithçka, rendin kushtetues, demokracinë dhe paqen sociale. Kryeministri i legjitim i bandës së Abdylajve ka përqendruar çdo pushtet në dorën e tij, ose duke ia zgjësuar institucionet, ose duke i marrë ato nën kontroll. Edi Rama ka zgjësuar gjykatën kushtetuese, ka zgjësuar gjykatën e lartë, ka zgjësuar prokurorin e përgjithshëm, ka marrë nën kontroll organet e reja të drejtësisë, përdor si instrument politik kundër kundërshtarëve politik, shërbimin informativ të shtetit dhe policinë e shtetit, si dhe përdor si kamikaz kundër zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, antarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Përgjimet tronditëse të publikuara pak ditë më parë nga gazeta gjermane Bild provuan se Edi Rama e mori dhe mban pushtet vetëm me ndihmën e krimit të organizuar dhe bandave. Përgjimet faktuan çdo denoncim të Partisë Demokratike gjatë këtyre 6 viteve se për të ardhur në pushtet Edi Rama bëri marrëveshje me krimin organizuar dhe zhndëroi Shqipërinë në një narkoshtet në mes të Europës. Pakti i tij me krimin është arsyeja madhore që na ka mbyllur derën e Europës dhe po na rrezikon rikthimin e vizave për shqiptarët. Pakti i Edi Ramës me krimin është pakt për të vjedhur Shqipërinë dhe shqiptarët. Bashkë me një grusht oligarkësh, ai e ka kthyer Shqipërinë në pronën e tij private, ku pasuritë dhe buxheti i shtetit është në dorën e pak njerëzve që kanë lidhje të ngushta me kryeministrin, e dalë nga votat e blera nëpërmjet Abdylajve në gjithë Shqipërinë. Është pakti i Edi Ramës me krimin dhe një grusht oligarkësh, arsyeja kryesore që ka rënuar ekonominë, ka larguar investitorët e huaj dhe ka mbyllur me mira biznese të ndershme shqiptare, duke rritur papunësinë, duke penguar hapjen e vendeve të reja të punës, duke detyruar qindra mijëra shqiptar të largohen pa shpresë nga vendi i tyre. Për shkak të paktit të Edi Ramës me krimin, Shqipëria ndodhet sot në një ullkrysh të rrezikshëm, në cilën demokracia dhe e drejta themelore e qytetarëve për të zgjedhur të lirë qeverisjen që duan është drejta zgjesimit të plot. Ne nuk do të pranojmë kurrë që Edi Rama të destabilizojë Shqipërinë, të instalojë në vend një diktaturë të re të krimit dhe oligarkisë, dy instrumentat e tij kryesor për të pasuruar në mënyrë të palishme dhe për të ruajtur me dhunë pushtetin e tij të kriminalizuar. Së bashku me elitën e shoqërisë, me qytetarët që duan ndryshimin e këtij sistemi të kalbur nga krimi dhe korrupsioni, së bashku me rininë që e don Shqipërinë si gjithë Europa, ne po krijojmë aleancën e vlerave, aleancën me qytetarët për mbrojtjen e demokracisë dhe rendit kushtetues. Së bashku me elitën e shoqërisë, me qytetarët që duan ndryshimin e sistemit kalbur nga krimi dhe korrupsioni, së bashku me rininë që e don Shqipërinë si gjithë Europa, ne do të mbrojmë parimet e vlerat themelore të demokracisë dhe shtetit të drejtës, do t'i garantojmë vendit zgjedhje të lira dhe të ndershme. Përmes reformave të thella politike, kushtetuese dhe zgjedhore, ne do t'i japim fund një herë e përgjithmonë modelit kriminalo autokratik të Edi Ramës, që përqendroi të gjitha pushtetet dhe pasuritë e vendit në një grusht pushtetarësh të korruptuar, oligarkësh grabitçar dhe bandash mafioze. Boll më me Shqipërinë që duan ata, tani është koha për Shqipërinë e të gjithë shqiptarëve. Faleminderit.